un kur nuk kam qenë shërbim të doni politike të krimit, kjo është arsyeja sepse kam qenë rahat me ndërgjegjen time njerëzore, kam jetuar një jetë me dinitet dhe dua të vdes me dinitet. Në jetën time asnjëherë nuk kam kryer ndonjë vepër kriminale, as para luftës, as gjatë luftës, as pas luftës. Asnjëherë nuk kam qenë përfshirë në vepra kriminale, as me veprim, as me mos veprim, as me nxitje. Gjithmonë kam vepruar dëshmërisht për liri dhe bashkim kombëtar, që kanë qenë qëllimi im jetësor. Prandaj, kam qenë dhe jam krenar për mëtarin time politike. Si në të kalurën, edhe sot jam ballhapur para çdo njeriu dhe shumë i lumtur që kam arritur edhe në rrethana tepër të rënda ta ruaj integritetin tim njerëzor, intelektual. Mr. Krasniqi, sigurisht jam i qetë.